Shtyrës, pas që të Veliajt, kuptohet me qëfar kam digjuar dhe une, kam digjuar kur posi pos ju në mënyrë kronologjike, jam munduar të mos mosun pasas një qast. Zoti Koka në e Ministrit e ka pyetur i ka marë mendim Zotit Veliajt në cilësine kretarit të bashkis, nëse do t'ishte okej okay për incenerim të plerave për tiranën, në ndërtimin e një inceneratori, dhe Zotit Veliajt tha në parim i kam thënë po, do t'ishte zgjidhja, po letëshoj më pas kostot, më pas shteti me ministrit kanë marë vendimet dhe uh, bashkia e tiranës, po themi, e ka quar vetëm kur ka parashikuar bugjetin në kshilin bashkjak. Qëfar ka anashkaluar, do me thënë, velia këtu? Ju paka shumë e të situat drejtë. Kjo ishte mbrojtja që bëri veliaj. Kjo ishte mbrojtja që bëri, bëri veliaj. Po ku ishte dredhia apo devijimi që bëri krej bashkjaku? Dredhije apo devimi qe që pasja i e po okay, pra firmos një letër për cilën nuk ka tagër, dhe në këshilë, kjo ndodhët në mars dhe në këshilë e kalon në shtator, ndërko kontrata e inceneratorit tiranës midis qeveris dhe inceneratorit është firmosur. Pra poja... Nga ministrit. Ore, është bërë kontarë të fakt morën lekët ata 30, 30 vjetë 90 milion euro. Pra poja që Erion Veliaj ka dhënë në te i kalim, kalim të ligjit, ka shërbyrë si premis kryesore që të ngrijet inceneratorit. Dhe ka shënë një pozë zyrtare. Po, se që ka bërë më pas, pas taj, nuk ka vlerë, sepse rruga ishte marë, do me thënë, leja ndërtimit ishte dhënë. Si do e logaritë ti më pas, edhe ato logaritë i kemi parë. Ka akoma ta... gjëra për të uzbardhë nga komisioni Hetimor Në këto momente është zoti Angela Gaci. Qëfar mendoni që do të përfitoj komisioni Hetimor me marje në pyetit zoti ta Gaci, të cilin edhe mund të ashojmë paralelisht në qofë se regjia do të nëndimoj me uh, pamje direkte nga komisioni Hetimor Qëfar prite të marë? Në mënë cili do tjetë maksimumi i përgjigjeve, o cila do tjetë pyetja që duhet të marim p thonin deputetet e opozitës, ishte që ti thonin që në ndryshim me qëtë uh, kanë sugjeruar organizmat e tu, ti ke futur për miratim qështjet e inceneratorve, flitej për inceneratorve në Elbasanit, duke thënë që këto nuk janë në shkeljet ligjit. Nuk e ndoj që a fund, sepse du të ndjekësh gjithë procesin që të arishë në një përfundim. I vetëmi përfundim që arrita unë me atë pak që pash, për te akuzave që ka për Zotin Agaci, po po të dygjoje të njëjtë deputet që pyesnin edhe Velijen edhe Agacin, Agaci nuk e di ka futur dorën të parat tona, apo jo, kjo ngele të qikohet, po Agaci duke si njëri statist përgjigje korekte, përgjigje të qarta, pa dhe vë kurse, Belia i duke si një rrugach zdromës që ziej. Pra, të njëjtë deputet me dy personajet në ndryshme. Ku, e kuptueshme për, jo, për sa kohë kan... Jo, e kuptueshme. Jo, nëse do të ashikonim në pozicionin politik. Vim të ka jo, që kam bajtu një pozicion kush, më... Kusht ndijet më fajtor, bën më, më shumë spektakel.